Rispondim. Me buzqeshjen e fytyrë ishte nënguan dorën njëri tjetrit. Dy ministrat e punëve të brendshme Xhelal Sveçla i Kosovës dhe Taolan Balla i Shqipërisë u bën bashkë për të lëshuar në qarkullim dyshirita në vendkalimin kufitar në Vërmicë. Nga sot, shtetasit e dy vendeve do të kalojnë pas një farë kontroli, pas një farë ndalese në këtë pikë kufitare, siç tha edhe ministri miku im Taolanti, edhe në 20 pikë kalime kufitare për zonat e banuara apo për brezin kufitar 30 km në anën e Shqipërisë dhe 30 km në anën e Kosovës. E si pas ministrit të Shqipërisë, e gjithë kjo u bë për të mundësuar levizin e lirë të qytetarve. Pra nuk ka nevojë që banorët nga Tropoja, Kuksja apo Hasja apo nga pjesa tjetër e kufirit të vinë për në Morinë apo në Vërmicë. Tani kanë pikat e tyre të kalimit pranë banesave tyre, pranë fshatrave tyre. Dhe nuk ka nevojë as për pasaport, as për kartë identiteti, as për gjë. E të dy ministrat u zotuan që shumë shpejt lirshëm mund të lëvizin qytetarët e të dyja vendeve edhe në